Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flasim, po thrasim prej emisionit mëngjesit në radio televizionin Dukagjini, zotëria Lezaj, dashëm ju pyet për gjendjen e rrugëve në Klin, magistrales, dëgjum që ka bllokat në breg të Klinës. Më thon drejtën është duke ra bor, por rrugë lokale janë të hapura të gjitha. Po. Për rrugë për magistralën është kompetencë e Ministrisë së Infrastrukturës, po. Nuk kam informata. Dëgjon është përgjegjësi e tyre që të merren me Po, e dim vetëm me pas keni ndonjë informatë, domthonë sa i përket rrugës, a është bllokuar, a çfarë gjendje është, pasi që kemi raportime që ka bllokat të rrugës. Nuk kam informatë për momentin, po sigurisht që do të interesohet. Mirë, faleminderit shumë, faleminderit shumë për informatën që gjitha rrugët lokale janë të zbllokuara, shpresojmë që nuk do të bllokohen edhe rrugët të tjera pra me këtë mot. Kalofshin një ditë mirë. Faleminderit. Jitën e mirë.